zonja dhe zotrimisht të takohemi në ekranin e servisit publik. Gjithnjë e më shumë flitet për fshesën e kryeministrit Zaev dhe shton ethe tek funksionarët se disa do të qëndrojnë në vendet që kanë e disa do shkojnë në shtëpi. Për ata se çfarë freskim qeveritar nevojitet e kemi dhe a do të jenë ndryshime kozmetike ose ndryshime cilësore. Do të bisedojmë me profesorin universitar Mersel Bilal. Zotër Bilali, faleminderit që pranuat ftesën në TVM2. Faleminderit thirrjen. Fillimisht zotri Bilali, fshesa është me vonesë paralajmëruar apo në kohën e duhur? Mendoj se sinonimi i fshehjes pra është pak si fushatore, si një farë kampanje anë sistemet funksionale, pra nuk kemi fushatë dhe kampanje, por kemi kontinuitet, pra duhet ndërtojmë sistem ku nuk do të kemi nevoj për fshesa, por gjithkush do t'i nështrojt përgjësis me automatizm segmente cilët e iksojnë kontrolus duke përshyje dhe opinionin. Kështu që ndosha në momentin e dhaneve na duhet një sinonimi t'il, por realisht duhet ndërtojmë sistem kontinuitet. Po, mendoj se dy vite e diqa janë të mjaftushme që shife se sa struktura cilët kanë marë mandatin dhe ushtrojnë funksionin janë funksionali dhe janë profesionali dhe organizator të mirë. Kështu që tash do t'i mbetet kryeministit pra me rrethin e tij pra profesional që të bëj vlerësime të caktuara dhe objektivisht të jep vlerësime pra dhe bazë të ative vlerësime dhe ndoshta edhe ndryshime rajnësore në struktura, në ministri, por edhe në ndërmarje ndryshme publike apo agjensione kështu me radhë. Çfarë ndryshime prisni se mund të ndodhin vertikalisht dhe horizontalisht në aparatin shtetëror? Po unë mendoj se kryeministri është pra i vetëdijshëm që ka nevojë për një ndryshim dhe freskim pra brenda kabinetit të tij dhe madje mendoj se kredibiliteti i tij për shumë ndryshime të kaluara pra nuk do të shkojë që të arrëngjohet për shkak të supozim interesave partijake, interesave ndryshme, pra të individve apo grupeve që ushtojnë presion, pra mendoj se tash do të shkohet në hapa konkrete që definitivisht mësohemi të ndërtojmë parim punë dhe bazuar në profesionalizëm, pra bazuar në rezultate konkrete. Kam fjale në prisë një ndryshime kozmetike ose ndryshime cilësore? Po, ndryshimet kozmetike janë vetëm maskimi gjendjes ekzistuese. Pra, atë kemi tani, mund vetëm fjalët të zbukurojmë dhe gjë që kemi kry. Pra, duhet ndryshime operative, në bazë të supozimeve që të rezultateve të pritura. Në që se këte nuk e bëjmë, atë s'kemi bërë kur farë ndryshime. A mendoni se duhet të kishin ndodhur më herët ndryshimet kuadrovike? Jo, nuk mendoj se kishin ndodhur më herët ndryshimet kadrovike, por duheshe të kishin pasur ndërtuar sistem në bazë të cilit pra do të kemi mekanizma kontrolues pra dhe vlerësues. Kontrolues për keqpëdorimet e mundshme, vlerësues për aktivitetet e duhura, pra duke vlerësu pra cilësinë, organizimin, funksionimin, rezultatet konkrete. Që se ndërtojmë sistem t'il funksional, si që është një botën e civilizuar, atëherë jemi në rrugë të drejtë që gjithë aparatin shtetëror, gjithë qeverin të shëndëm në servis qytetarë. Fundi-fundit, pra, shteti është servisi qytetarë që të kryjë shërbim për ta, se paguhet nga ta. Pra, punëdhënës janë qytetarët. Kurse, shteti është një farë për marsi, mënirë popullore që argat, i cili duhet ta kryejmë punën e vetë, nëse argati nuk e kryen punën mirë, atëherë duhet ta ndrojmë. Përse nuk kemi ndërtuar mekanizmat e tilla? Po se ne kemi filluar prej një haosi tërësishëm, ku kur gjë nuk ka funksionuar përveç krimit të organizuar, një shoqëri e mbyllur tërësisht pra, me djumet kontrolluar tërësisht dhe shpërlarje dramatike të parave, e cila mirë, si duket mbrin në nivele maramense 5 miliardë euro. Kështu që për një shoqëri e tillë, pra, e keni shumë vështirë që për një herë të ndërtojë një sistem normal funksional dhe do të duhet kohë që ti qasemi, sepse realisht ju keni harxhuar shumë energji duke u kthyer në rrugë normale, pra, e cila nuk është proces shumë i lehtë. Çfarë diapazon duhet të përfshi fshesa, cilët persona, ministra ose drejtor mund t'i kap fshesë kryeministrit?
Tash, nuk shkoj unë me resor dhe emër, mendoj se ndoshta edhe kryeministja akoma nuk ka bërë në atë nivel konkret se çka në cilin resor duhet bën diçka konkrete, është duke sa kam informata, pra duke studiuar mirë gjendjen dhe me sigurin me njërën ma demokratike dhe shëqërojt, bisedohet me gjithë bashkët e funksioneve, me qëllim që të sistemi fillon të funksionon, pra ne tash kemi nevoj për zhvillim ekonomik, pra. Përveç segmenteve cilët kanë fillu, pa ka shumë funksionojnë, pra duhet edhe ma shumë përforcohet, gjukata duhet të funksionon bazë drejtësis, pra ato që janë procedur të vazhtojnë, të nështrojnë, pra procesit dhe mundësish edhe sankcioneve caktuara që i prashe ligji, por ne para se gjithë pra duhet shofim atë që është vitale, ajo është pra ndalimi i shpërnguljes masiv të rinis, botën e jashme, sidomos ajo strukturë pra profesionale ma e përgatitur. Dhe neve në mbetet pra një strukturë nën mesatare këtu, me cilën nuk mund ndërto një kapacitet serios që do të ecë me intensitet dur drejt zhvillimit. Pra, këtë drejtim, kjo është fokus kryesor, si drejt zhvillimit ma efektiv. Dhe këtu kuadër duhet jenë adekuat cilë do të ashtim procesin. Si pas jush, kush u dëshmua më pak i aftë në realizimin e politikave qeverisëse, kush më shumë? Po, dëshifet e rezultatet konkrete, resort caktuar, pra kemi avansim. Kemi funksionim, kemi stabilizim. Po tash më i përmenje, për shumë segmenti i politikës jashme është diçka që fantastike, ka të regu rezultate konkrete, i punëve të mbreshme, po ashtu, mendoj se shumë segmente cilët janë paka shumë të udhequr me persona, me një farë përvojt mirë dhe një farë kapaciteti mental për të kry, pra punë publike, një interes publik, ato kanë hesë mirë, po segmenti ekonomisë ka pra një ngecje serioze, dhe këtu duhet shifet se shka duhet bërë që e gjithë të mund të merë karakterin e duhur, pra nivellit nuk kërkohet diçka spektakulare, por shofim nivellin e fqinjve ta, pra fërsisht në atë dinamik të esim, mundësish edhe pa edhe mbjate. Në cilet vendet tjera mendonin se duhet të ketë ndryshim të patit arsueshme të kuadrove? Ja, për shembull, mund të marim liri shembull, Serbia, Malizi kanë hecje, përsi mos Malizi ka hecje serioze në zhvillim ekonomik, pra. Por edhe në funksionimin e sistemit, por në ekonomi, pra gjithse si duhet, nuk mund të improvizoni. Çdo kund mund diçka të improvizoni në ekonomi, ja, jo, pra duhet të keni ekspert shumë mirë, dhe duhet të keni një superstrukturë e cila do të menaxhon atë. Pa ekspert mirë, pra duke përfshi edhe ekspert jashtëm, vetëm marim shembull konkret, për shembull, që tash të shpejti do t'i publikojmë një kulum. Shumë shtete afrikane që ne i mendojmë që para 10 viteve njerëzit ka vdekur për nga uria. Tash ka një bum fuqishët ekonomik. Merim për shembull në Amerikën Jugore, Chili, e cila e ka qenë shteti fundit në Amerikën Jugore, ku njerëzit eksistenca ka qenë zero, anarki totale. Sot është shteti i parë në Amerikën Jugore, falë pra reforma dhe fuqishëm një sistem që dikurë emërohej edhe fashizëm, për shkak të ekspertëve pra eminent të cilët i kanë shërbyer ato persona që kanë lidhje me ato shtete. Pra duhet ta mendojmë se çka duhet bëjmë në sferën ekonomike. Gjithkund tjetër pra mund edhe pritet, mund të eskivohet, mund të kemi fleksibilitet, por në ekonomi duhet të ecim përpara. Qëse nuk keni ekonomi zhvilluar, gjitha sferat tjera jenë të vdekur. Pra nuk mund të keni shëndesit mirë dhe arsim mirë qëse ekonomia s'u banë. Se gjithë shka financohet nga ekonomia. Pra s'pari duhet të keni gjep, ose në shpi, bugjetin duhet të keni që të mund bandit i keni gjitha segmentet tjera. Shë që prej kësa i lidhen gjitha parametra tjera shëqërojtë. Qëfar mendimi keni për ndryshimet kuadrovike në eshalonin e 2 dhe të 3? Ajo është një smundje kronike 20 vjeqare, ndoshta e 30 vjeqare dhe shumë vështirë që e qërohet. Unë nuk e dija a mund në 10 vjeqin e arshën të bëhet diçka, sepse partijit politike e kanë bush me persona argat partijak, në basë kriterëve dëgjushmëri dhe
efikasitetit tyre në punët partijake që i ka bë, duke ngjitur plakate e kështu me radhë. Është problem, pra, ato mbrojnë ligji. Sikur e të keni vullnet politik, të bëjnë diçka, të keni problem, deshini me 100.000 persona, të cilët ndosha nuk meritojnë të jenë aty. Administrata e maturisë, vetëm të potencojnë, nuk guxon të ketë 140.000 sa ka tash, ose sa ka pas para 3-4 vite, 150.000, sepse veç Shqipëria, për shumë me dikun 2.800.000 banor, ka 80.000 administrator. Kosova ka 70.000, me siguri falë administratës jashme e cila i kontrolon që partitë politike të mos e mbushin administratën shqiptare. Kështu që kik fantitum aq i madh. Nuk kupton 700 milion euro çdo vit duhet të japin për rrogë dhe argjime. Pra, në vend që ato të punoshin në një sferë tjetër, ku do të kontribuoshin në zhvillimin ekonomik. Kjo një sëmundje shumë e randë, kronike, e maqunisë, e cila thëmë, është një proces serios e si do të. Vetëm ekonomi, investimet fuqishme do të mund të i thithin pjesë të tyre, që të i fusin të kundë në shalone funksionalet mesme, e këshu me rasë, të vështirë dhe kemi pra ato. Po, mund të ketë, për shumë ndryshime, të eshaloni dytë, që thëmë më shumë, të drejtorë të caktuar, eshaloni i tretë më shumë i profesionalizuar dhe mbron ligji për shumë këshilltarët shtetëror. Aty duhet gjeni argumente që të largoni apo të nështrohet procesi gjyqësor, është problem tjetër. A mu, segmenti i këshilltarëve shtetëror është ndërtu nga ajo që partitë politike dekada me radhe kanë bërë dhe tash janë tillë të mbrojtur si arushat polare dhe do duhet pra ndosha shumë ndryshime ligjore që të vlerësojmë, pra të notojmë efikasitetin e çdo barsi të funksionin publik, duke përfshirë dhe funksionarët administrativ, të cilët, qëse objektivisht i vlerësojmë, qëse marrin notat caktuara, pra brenda vitit ato duhet të humbi një shkallë, një nivel, këtë sistem duhet do mëllë të praktikohet. Si këshilltari kryeministrit Zaev, çfarë këshilloni ju atë për freskimin qeveritar? Kush duhet të shkojë në shtëpi e kush të vazhdoj punën? Po të kishtë dëgjuar mu, kryeministri Zaev me siguri se 90% të kabinetet e kishe largu. Pra nuk jam për këshilltar adekuat në segmentin e kadrovik, pra nuk e plotsoj atë segment, edhe është fati mirë që nuk e plotsoj, pra, sepse duke se më shumë radikal në këtë drejtim dhe ndosha i jo edhe racional. Por unë mendoj se ka ekipin e vetë pra adekuat pra çështje dhe besoj se do sjell vendim duhur. Deri tani nuk keni biseduar në këtë temë me kryeministrin? Jo, nuk kemi biseduar me këtë. A do të kap fshihse edhe këshilltarët? Po është mira edhe ato si kap, sepse edhe ato mbulojnë resort të aktuar, nëse për shumë ne kemi dështim një resori, supozojmë, që e i mardhajmë dërtnike, që në unë e mbulojnë, me automatizm duhet të këshillari, shumë normal është, apo i ekonomisë, apo i shëndësisë, apo i arsimit, të këshumë rap, pra, ajo vertikale duhet përfshin objektivisht, nështë në njerë nuk keni fajtori, drejt për drejt, pra që ka ndodhë, por objektivisht duhet nërtim të sistem. Ju jeni pjesë e rethorit dhe ju duhet shkoni kolektivisht. Tashmë dihet se kryeministri Zaev dhe lideri i BDI-s Ahmeti së bashku me lideret e 31 partive tjera politike në koalicionin qeveritar bisedojnë për freskimin qeveritar. A mendoni se bisedimet mes tyre mund të shëndërohet në pazarlëk të mundshëm për kuadrot e ardhshme ose kuadrot aktuale prisni se do të zëvendëson me më të aftit? Po, unë seriozisht e pres momentin e qëndrimeve sidomos sa i përket edhe vetë BDI-s, sepse realisht, pra, në atë që thiret segmenti politikë shqiptar, kemi shpëngullje më të mëdhaje. Pra, aty edhe nuk kemi ndo një investimi cilja ju e kurajo strukturave treja, rinijë, se këshu me rafë. Pra, definitivisht në që se ato njerës nuk janë vetëdishët, që menagjën me fatin edhe segmentit shqiptar, bo partijak që përmeni ju, pra, unë mendeshe marim përgjësi historike, edhe dëri tani kanë përgjësi historike për këtë egzodus që është ndodhë. Pra, të thirin e mën patriotizmit dhe të shprëngurin ashtë njerës jashtë, është një dyshim seriosës. Pazar dhe që gjithë erë ka, por ato që janë në pozicion
që të vendosin dhe kanë përgjegjësi edhe politike edhe historike, duhet ta mendojnë se çfarë kaje janë duke e quar popullatën e vet. A mendoni se mund të pësoj dikush padrejtisht nga fshesa apo pris një analizat e mirëfillta për Sicilin para se të merren vendimet e përfundimtare? Duke njofun pra personin ky që do duhet i bëj ato në thojza, pastrimet përgjishme, unë mendoj se pras një person nuk ka qëllim të kesh, për qëllimi i ti është për fat për ndërtralit i cili është pozitiv gjë segment. Por me sigurime edhe me atë mirësi që ka shpirt mirësi me dhimbjet madhe, do të shkohet që të bisedon me njerëzit cilët duhet të alë, ndoshtë të alirojnë në vendit tjerë. A mendoni se fshesa e paralajmëruar mes dy cikleve zgjedhore ishte shkak, nëse mund të quajmë kështu, që nxiti qytetarët të dalin më shumë në votime me 5 maj, gjë e cila tregoi urrit tek qytetarët për të bërë ndryshime, për të cilën tani nuk duan zhgënjur qytetarët? Po jo rastisht fillim potencova, pra ne duhet ndërtojmë sistem kontinuitet. Për shumë ministrin e kemi emëruar sot, mund ta shkarkojmë pas një javë ose mbas 10 ditëve. Qëse gjejmë përgjegjësi ty, apo qëse efikasiteti i ti në start nuk shifet në drejtimin e duhur. Apo mediumet për shumë mund të hasin një segment të cili nuk ka qenë publik. Pra, këte duhet mësohemi, e në qëse mësohemi këte atër s'kemi nevoje edhe për shesa. Për vetë me automatizëm për sistemi që ndrohet në fshesa kontinuitet. Pra, kontinuitet bën pastrime kuadrëve dhe u jep shansë ative cilët do të ndeshen me problemi, por do të kenë, pra, kujdes, pra që se bërë një sistem të ilë në kontinuitet, atë çdo kush i cili do të ka një aspirat të ilë, do të ketë parasysh pra se çfarë çmimi mund të gjenë dhe vetëm kuadrë me guxim madh dhe me moral dhe vedije dhe pa ka shumë ideal që të mbërin diçka, ato do të hudhen në zjarr. Ndryshimet e kuadrove janë të rëndësishme, por jo aq shumë sa është më rëndësishme që kuadrat e reja që do të vinë të ndryshojnë mënyrën e udhëheqjes së shtetit dhe realizimit të politikave. A mund të ndodhë një gjë e tillë? Nuk besoj se ajo është sikur e shuim dritën dhe e ndezim dritën. Pra, bardhi. Pra në mes bardhë dhe zezës ka një miliona nuanca. Unë mendoj se duhet definitivisht startojmë drejt një udhëheqje pra e cila do të jetë ndeshur me përgjegjësinë, edhe objektive varësisht nga sukseset. Edhe subjektive përgjegjësinë e cila ndodhen me shkelën ligjit e kështu me radhë. Pasi ne ta shohim shpejti do të kemi vendim pra të për bisedimin në Unionin Evropian. Gjithë ato bisedimet pra janë shumë konkrete, aty nuk ka improvizim. Pra, janë një edukim masiv, edhe i strukturave nalt, edhe i gjithë populatës, përgjithsisht, edhe i mentalitetit dhe vendijës. Pra, ne hyjmë me një sistem pastrimit kolektiv, dhe sa ma shpete kuptojme atë dhe pastrojmë vetë vetëm në kohë, është ma letë, du të kemi kurtim në atë maqineri. Unë ka që pytje patë, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur, urdhroni. Në falderi, mishë kënësirë. Të ndëruar të rishikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, java në ardhshme.